Jemi në plazh, edhe më duket sikur jemi kthyer të dy në një vend që na ngjall kujtime shumë interesante. Jo, mua më kujtohet kur isha lakuriq, se më nxorën ata. E tha vet. I keni në Google, po ishit kurioz. Shkruani dy Edi Rama nudo, del aty. Edhe mi nxorën gjithë faqja e gazetës aty, gjithë ky zdap, siç më kishte bërë nëna, por kuptohet 2 metra. I them atyre, unë shikoni tash, këta sot kanë përdorur, kanë nxjerrë në gazetë fotografitë e mia private, në jetën time private. Kur unë kam qenë me dashurën time në jug të Francës, as nuk më shkonte mendja ndonjëherë në botë se do kërkoja vota ndonjëherë, njeri i lirë, edhe ça do të bëj unë tani? T'ju them që s'jam unë, jo, më unë jam. Do t'i shpërtheu një broritje e madhe aty. A, thash unë, po këta janë rregull.